Data 31 janar ka shënuar zyrtarisht mbylljen e gjykatës së apelit në Shkodër. Sipas hartës së re gjyqësore të vendosur nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë, tashmë gjykata e apelit në Shkodër do të pushojë së funksionuari dhe 2100 dosje të cilat janë pranë kësaj gjykate do të zhvendosen në gjykatën e përgjithshme në Tiranë. Një vendim i tillë në fakt që në fazat e diskutimit të zhvilluara në të gjitha rrethet u kundërshtua me forcë nga avokatët dhe nga disa gjyqtar, por pavarësisht kësaj kjo kundërshti nuk u mor parasysh. Kreu i dhomës avokatis në Shkodër, Anton Kosteri, thekson se volumi shumë i lartë prej më shumë se 2000 dosjesh do t'jeti pamundur për gjykim, paharruar dhe kostot shtesë që do të rëndojë në xhepat e qytetarve. Ky vendim do t'ankimohet në gjykatën kushtetuese. Reagimi tani do t'jetë vetëm në instancat ligjore, ne kemi përgatitur një kërkesë për të çuar në gjykatën kushtetuese. Vetëm tani njerëzit e kanë kuptuar se e gjithë kjo luftë jona kishte një kuptim, atëherë nuk e kanë kuptuar fatkesisht. Aty ku ishte gjykata apelit Tiranë, do vazhdojnë të gjitha proceset gjyqësore të Shkodrës, të gjithë Shqipërisë. 2100 dosje për një vit në gjykatën e apelit Shkodër mund të gjykoheshin dhe mund të gjykohen lehtësisht nga trupat gjyqësore që kishte gjykata. Një tjetër problem sipas Kosterit do të jetë me punonjësit e kësaj gjykate, ku nga 24 persona që punojnë aktualisht do të mbesin vetëm 3. Kanë qenë 24 punonjës të administratës së gjykatës së apelit Shkodër, të cilët këtu në këtë ndërtesë aktualisht do mbesin vetëm 3, një arkiviste dhe 2 sekretarë. Ndërkohë që fati i të tjerëve nuk dihet. Godina e gjykatës së apelit Shkodër është një nga më modernet në vend dhe pas kësaj zhvendosjeje në Tiranë, godina do të shërbejë për gjykatën e shkallës së parë Shkodër.